Merdita and hello everyone. Mirë se vini në konferencin Pacha e Siguria në Shqipëri. Welcome to the Peace and Security in Albania conference. Please see that there is a translation feature for interpretation, whether you need interpretation into English or you need interpretation into Albanian. It is located on the lower end of your screen where it says interpretation. Unë jam Rinor Jani dhe jam përfaqësuesi në Kombet e Bashkuara në përpathues të PIS. Unë jam një mbrojtje si ri në moshë dhe jam I apasionuar ndaj çështjeve në ndërtimit e paqes brenda Shqipërisë dhe rajonin e Ballkanit. Kjo konferencë fokusohet në vendosjen e paqes dhe sigurisë në Shqipëri dhe përfshin folës ekspert mbi sigurinë evropiane, shëndetin, gratë, paqen dhe sigurinë. Pandemia COVID-19 e ka bërë vitin e kaluar shumë sfidues për Evropën dhe për gjithë botën. Ka bërë që shtetit evropian dhe ai shqiptar të punojnë së bashku në solidaritet për të mbështetur njëri tjetrin gjatë kësaj kohe të vështirë. Ne duhet të vazhdojmë të punojmë drejt mbështetjes së shëndetit publik në objektivat tona aftë shkurt dhe aftë gjatë. Duke qenë se marsi është muaj I historisë së grave, të njohim dhe të festojmë. Kontributim e tjerë në procesin e ndërtimit të paqes nëpërmjet shoqërisë civile dhe në qeveri. Rolli I grave në ndërtim e paqes dhe mbarazinë gjinore në qeverisjen kombëtare është njërisht e njohur në qeverinë shqiptare. Sipas UN Women, rreth 30% e parlamentit konstituin në grad deputet. Kjo është një hap e rëndësishëm në preparim e mbarazisht gjinore dhe në më shumë gra të cilët punojnë për të vendosur paqen. Përveç se kësaj është tani koha për Shqipërinë që të bashkohet komunitetin ndërkombëtar në adherim në marrëveshjen për ndalimin e armëve bërthamore, TPNW. Mbi 120 vend kanë votuar në favor të TPNW në Asemblen e përgjithshme të kombeve të bashkuara dhe është bërë zyrtarisht ligj ndërkombëtar për 22 janari 2021. Është I pari traktat ligjërisht detyrues që ndalon armat bërthamore dhe plotëson traktatin e mos përhapjes bërthamore e I të cilit Shqipëria është pjesë dhe e mbështet. Në shtator 2020, është presidenti shqiptar Recep Medani dhe ish kryeministri Ili Bufi e fatos Nano përmosen një letër të hapur duke bërë thirrje ndaj drejtuesve aktual të tragoni për ajo dhe vendosmëri dhe të bashkohen traktatit. 20 shtet anatar dhe të NATO-s dhe dy ish sekretar të përgjithshëm. Të NATO-s gjithashtu e kanë mbështetur letrën dhe bën thirrje shtetëve që të firmosen dhe të ratifikojnë traktatin. Kjo konferencë sot përfshin parlamentar të shkuar, kryetar bashki, organizata ndërkombëtare, ekspertë dhe shoqëri civil. Ne jemi krenar që kemi gjithashtu përfaqësues të Ministerit së Punëve të Jashtme të Shqipërisë. Tani do të prezantoj Blendi Salaj, gazetaren televiz dhe radiofonik të mirë njërë se moderatorin ton
Faleminderit që çdohet t'i bashkoheni konferencët son dhe fjala është për ti Blendi. Shumë faleminderit Rinor për këtë prezantim të parë edhe për ftesën për të marrë pjesë në këtë konferencë shumë të rëndësishme, e cila sjell bashkë njerëz, shikojmë nga vende ndryshme të botës së bashku për të folur për rëndësinë e paqes dhe sigurisë në vendin tonë. Mua më vjen shumë mirë që këtu ngërthehen bashkë disa tema, disa aktorë ndryshëm, çështja e grave, çështja e armëve bërthamore, gjithashtu pra vinë së bashku dhe shikoj një listë të jashtëzakonshme të folësve që do të kemi gjatë kësaj konference, ato gjëra që ata do të ndajnë me ne, dhe jam shumë i lumtur për të qenë pjesë e kësaj, jam shumë i lumtur gjithashtu që do të dëgjojmë dhe do të mësojmë së bashku. Doja vetëm të thosha fillimisht për gjithë pjesëmarrësit, jeni gjithë të mirëpritur, shumë faleminderit, jemi të nderuar që ju kemi dhe që do të ndajmë me juve këtë kohë dhe këto mendime. Doja gjithashtu të thosha se sipas listës folësve kemi lënë rreth 6 deri në 7 minuta për secilin prej tyre, ndaj do ju kërkoja mirësisht pra që ta kemi ndërmendur orarin në mënyrë që të kemi kohë për të gjithë. Dhe doja t'ju thosha se në fund pra të folësve tanë, mbasi Suela Lala, e cila do të flasë fundit për nga rëndësia të ketë mbaruar dhe fjalën e saj, do të kemi pastaj një panel diskutimi me pyetje dhe përgjigje që mund vinë prej jush pra në drejtim të panelistëve tanë. Ndaj dua që në këtë të shtunë, ende brenda dimrit, t'ju uroj një kohë të mbar me njëri tjetrin. Është mirë që jemi larg fizikisht, por bashkë në këtë takim dhe të mirëpres për të folur tani pra fillimisht zonjën Elona Gjebrea, ajo është njëra ndër parlamentaret tona pra në Kuvendin e Shqipërisë dhe folësja jone e parë për sot. Ndaj zonja Gjebrea, fjala është për ju. Faleminderit zoti Salaj, të nderuar pjesëmarrës, nderuar organizator nga Fondacioni së Bashku, UN Pathways to Peace, Nuclear Age Peace Foundation. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi për mua që të marr pjesë në këtë konferencë, që është shumë interesante dhe shumë bashkëore për sa i përket temës që trajton. Pa unë burkohë, unë do të them disa mendime të mia për sa i përket çështjes së sigurisë në Ballkanin Perëndimor dhe në Europë. Është më së qartë që Ballkani Perëndimor dhe siguria përbën një çështje shqetësuese për sigurinë e Europës dhe më gjerë. Doja në fakt të theksoja, të sjellja në vëmendjen tuaj dhe fjalët shumë domethënëse që kanë thënë qoftë zënës presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Mike Pence para disa vitesh apo presidenti i Komisionit Evropian Juncker, për atë faktin pra që Ballkani nuk duhet të lihet i vetëm në përpjekjet e tij për demokraci dhe një integrim euroatlantik. Dhe në fakt ai thotë, nëse i lëm vetëm ata BE-ja, nëse BE-ja shëmbet, do të kemi një luftë të re e Ballkanit Perëndimor. Është më së qartë pra që gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor paraqesin sfida dhe unë do doja të theksoja disa nga sfidat më kryesore, cilat ne duhet i kemi parasysh dhe duhet i trajtojmë në formate të ndryshme. Një nga këto është këtë që jemi sot. Për sa përket sfidave të jashtme, unë do të përmendja pjesën e ekstremizmit të dhunshëm, krizën e refugjatëve dhe migrimin nëpër Ballkanin Perëndimor. Të gjithë jemi dëshmitar të kësaj krize, ndërhyrjen e huaj gjeopolitike dhe ndikimin në proceset e brendshme politike, apo vëmendjen e pamjaftueshme të kushtuar nga partnerët europian dhe transatlantik. Ndërsa për sa përket sfidave të brendshme, do doja të përmendja pjesën që kanë të bëjnë me rritjen ekonomike të ulët në shumë vende, problemet sociale që ato kanë, një ulje të perspektivës apo të europiane, pra mosbesim në perspektivën europiane, fërkimet rajonale, tensione etnike, apo edhe probleme që kanë të bëjnë me korrupsionin edhe me funksionimin e institucioneve demokratike. Dhe na duhet në fakt që ne t'i sillim në vëmendje disa nga ato qasje që duhet patur parasysh të gjitha vendet. Por përpara se të flas për sa përket qasjeve, doja vetëm 2 gjëra fare shkurt, sepse di që nuk kam kohë shumë, të përpjekjeve që ka bërë Shqipëria së fundmi për sa përket forcimit të sigurisë. Do të përmendja një marrëveshje të fundit që ka ndërmjet Ministrisë Brendshme Shqipërisë dhe Frontexit, i cili është një thellim i bashkëpunimit me strukturat e BE-s në drejtim të sigurisë së kufive dhe luftës kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Dhe në fakt në rajonin Europës Juglindore, Shqipëria është vendi i vetëm që ka nënshkruar një marrëveshje të tillë me Frontex, çka përbën që
por bën një shembull që mund të kthehet në një best practice. Në fakt, qasja e Shqipërisë ndaj këtij fenomeni është humaniste, duke patur edhe një klimë mikpritse për sa i përket dhe çështjeve të azilit, qoftë nga autoritetet tona të kufirit apo dhe me strukturat që administrojnë këtë sistem. Dhe padyshim që ne bëjmë çdo përpjekje për të dhënë kontributin ton modest kundër migrimit të palishëm drejt vendeve të BE-s. Meqense kohën e kam të shkurtër, do doja së fundmi të ndalesha në disa drejtime që ne duhet kemi parasysh dhe së pari përparimi i brendshëm, prosperiteti ekonomik, forcimi i demokracisë janë në bazën e çdo politike dhe strategjie që synon të garantojë një paqe dhe siguri në rajon. Bashkëpunim padyshim edhe instrumenta të përshtatshme për menaxhimin e kufive, bashkëpunimi rajonal, i cili duhet të jetë më konkret, të shtrihë shumë fusha të mundshme për të siguruar një rritje ekonomike dhe nga ana tjetër një premisa të integrimit të plotë të rajonit në Bashkimin Evropian. Një ndërtim dhe forcim të besimit politik, shoqëror dhe njerëzor bazuar në parimet e fqinjësisë së mirë dhe gjithëpërfshirjes, dhe shmangjen e retorikave negative. Padyshim që ndërtimi dhe përmirësimi i lidhjes brenda Ballkanit Perëndimor dhe midis Ballkanit Perëndimor dhe BE-s përmes projekteve tashmë që janë edhe të prezantuara me rëndësi rajonale në fushën e transportit, energjisë, tregtisë, përmes procesit të Berlinit dhe agjendës së tij lise. Afrime më pranë BE-s, duke përmbushur standarde demokratike europiane dhe të sundimit të ligjit, por dhe përmes projekteve që lidhin ekonomikisht vendet tona midis tyre dhe me vendin e BE-s. Koordinim po ashtu më i mirë ndërmjet vendeve për të shkëmbyer praktika më të mira dhe duke shkëmbyer po ashtu dhe një informacion të nevojshëm për të adresuar shkaqe të ndryshme të kërcënimeve. Ne na duhet që të përqendrohemi më shumë në një përfshirje sociale, në arsimim, në pjesëmarrje të rinjve dhe në krijimin e mundësive për njerëzit në nevojë. Ne kemi shumë nevojë që të ofrojmë perspektiva të reja për të rinjt, të nxisim dialogun, të promovojmë mirëkuptimin, të vërtetën, pajtimin mes të rinjve në mënyrë që ata të kontribuojnë më shumë, sikurse theksova, në promovimin e vlerave demokratike, tolerancës, të drejtave të njerëzit, luftës kundër racizmit, ksenofobisë, gjuhësurrëties dhe diskriminimit. Dhe mendoj që këto janë disa nga elementet të cilat do të ndihmojnë që të mbyllen ato derat e skenarëve më të errët dhe të hapen dyert për një të ardhme të mirë. Dhe shpresoj që gjithë aktorët në rajon do të punojnë më shumë në këtë drejtim. Padyshim inkurajoj të gjithë pjesëmarrësit, të gjithë përfaqësuesit e shoqërisë civile të luajnë rolin e tyre. Padyshim media, më vjen mirë që zoti Sala sot moderon këtë konferencë të rëndësishme, gjithë së bashku të flasim më shumë. Ajo që unë shikoj shpesh edhe në televizor apo dhe në media, çështjet e sigurisë ngelen përsëri, çështje të cilat diskutohen në formate të mbyllura. Ne na duhet që të kemi dhe ekspert më të mirë që të flasin më shumë dhe në këtë mënyrë të ndërgjegjësojmë edhe publikun për çështjet e sigurisë, për kërcënimet që bëjnë, për rolin që të gjithë ne duhet luajmë si individ, si pjesë e një shoqërie, si pjesë e një përpjekje për një botë më të mirë. Ju falenderit. Shumë faleminderit zonja Gjebrea për fjalën koncize. Doja që të merrja disa prej pikave tuaja kryesore për përpjekjet e Shqipërisë për forcimin e sigurisë në vend, kufiri, migrimi, këto janë çështje që natyrisht kanë patur progres gjatë këtyre viteve. Unë bie tërësisht dakord me ju kur përmendim median dhe nevojën për të patur më shumë tema të sigurisë. Këto ende janë të huaja në mediat tona, apo çështje të cilat shikohen sikur duhet trajtohen nga ekspert të një niveli gati të panjohur për publikun, por mendoj se duhen ndarë me publikun shumë më shpesh ndaj bie dakord. Shumë faleminderit për jush. Ndërkohë, fjala është tani për kryebashkiakun e Matit, është zoti doktor Agron Malaj, i cili do të flasë pra për të parë edhe aspektin lokal të gjithë kësaj përpjekje. Zoti Malaj, fjala është për ju. Më duhet të saksoj që zoti Malaj nuk mundi të na bashkohet për shkak të një angazhimi elektoral, mendohet që do bashkohet drejt fundit të konferencës, kështu që mund të kalojmë edhe ne. Shumë mirë, atëherë në atë rast Suela do të ruajmë, shikojmë për zotin Malaj pra nëse ai bëhet prezant deri në fund të konferencës. Është rradha tani atëherë për zëvendës drejtuesin e OSBE-s, prezencës së OSBE-s në vendin ton, Clarice Pastori, është fjala për zonjën, pra të dëgjojmë prej saj dhe qasjen e këtyre institucioneve ndërkombëtare, siç OSBE-ja është pra për sigurinë e bashkëpunimit dhe sigurisë në Evropë. Thank you very much. I hope you can hear me and see me. I've had slight difficulties in connecting.
Ambassador, we still cannot see. Can you hear me? We can hear you, yes. Yeah, good. Thanks for inviting me. My name is Clarice, and I am pleased to be invited to speak to you today. I am currently the Deputy Ambassador of the OSCE in Tirana. I'm fairly new to the OSCE, but I think there's no picture. Okay, maybe now, yeah. But I'm not new to women, peace and security. I spent all of my life being a woman. I spent all of my career on peace and security issues, including here in Southeast Europe. I helped prevent yet another civil war in North Macedonia in 2001 as a security and liaison officer to the former OCK. I accompanied the Kosovo status talk in Vienna. I worked on the burial of victims in Srebrenica. I spent some 10 years in Iraq, including during the fight against ISIS. And I was the first ever EU security attaché in the rather male environment of Saudi Arabia, just to name a few examples. And I'm mentioning that because I'm trying to show that women, peace and security is a practice and not some weird theory. And I've done it rather successfully, not despite being a woman, not because of being a woman, but irrespective of being a woman. And that brings me to the second point. Women inclusion in peace and security is a matter of practical necessity. There's plenty of arguments why, some of which I subscribe to more, some less. Personally, I don't believe women is a qualification per se, but women exist, and that is a fact per se. And hence women need to be included. The voices of half of the global population deserves to be heard, period. Women have legitimate interests and bring in own perspectives and collective and individual strength, whether as mothers who are first to recognize, for example, the signs of a child that navigates extremism or criminality, or as participants in conflict prevention and resolution. A UN global study showed that peace processes have a 1/3 higher chance of lasting when women participate. Yet women still are very rarely at the table. Negotiators or participants. Third point is the OSCE hence actively tries to lead by example. It's very slowly. For the first time in our history, we have a woman as a Secretary General, and a lot, almost the majority of senior positions are currently in the hand of women. I think I too, for the first time, along with the Deputy Ambassador here at the OSCE in Albania. Our aim is to increase the number of women in senior management roles to achieve full gender parity by 2026. Also, as a strong supporter of UNSCR 1325, we are taking very proactive steps to help our participating states, including Albania, in advancing the agenda. We train and mentor young women professionals, we encourage their participation in society and support women's networks on the ground, including, for example, here in Tirana, where we actively assist the creation of the Women Police Officers Association. That brings me to the point that we have an action plan in the OSCE and you have action plans in Albania, and I think Albania isn't doing half bad. If I look at the fact, for example, that you have 8 female ministers in the government. But let's face it, in many meetings, we are still the only women, and all around us, it's still men in suits. So what can we do to change the realities? I once participated in a meeting with the UN Secretary General who said, women keep asking for power. But power is not granted. Power is taken. Power is exercised. So it is us who needs to do it, and it is you who need to do it yourself. The only person who can change anything that is is you. Don't wait for others to change, like Albanian society. It is you and each and one of you today who are participating in this, who are and who will continue to change Albanian society and include women in relevant positions. And that brings me to the last point. Women aren't weak or victims or helpless like children. I sometimes stare at the depiction of women as vulnerable victims, mentioning them in one breath with women and children. Sure, women are weak, victimized, and brutalized.
And I won't read out the Albanian numbers here, which aren't very pretty. But that doesn't mean that women equals victim. On the contrary, women are strong, and we have proof for that. Europe was rebuilt and made as strong and successful as it is by a generation that suffered from long and abhorrent wars. A society with a decimated population of men, fallen or absent in war, whose roles were filled by women. During the war, e.g. as factory workers, but even more so post-war during Reconstruction. Women who had lost their husbands and sons, women who had been detained or in concentration camps, women who had been raped by own or foreign troops. It's those women who became the fundament of the Europe we rebuilt and we are now proud of. The wealth and the social peace that we have enjoyed in Europe since World War II was to no small degree carried and built by women. And hence I would like to end my statement with an appeal to all of us. Let's not always focus on women as victims, but women as leaders, women as women as human beings who concretely contribute to life. Not despite being a woman, not because of being a woman, but irrespective of being a woman as an equal human being. Thank you. Well, that was inspiring, frankly, really good. And I loved hearing women as women, women as leaders. And there's plenty of examples of that already. Women in security, as you said, it's not a theory, it's a practice, and more power to you. So I want to move on. The next in line, we have a video presentation. Pra kemi një prezantim në video, I cili është pikërisht ai që do të vi tani, para se të shkojmë tutje pastaj me të ftuarit tanë dhe me folësit tanë. Faleminderit. Çfarë? Rakon, mere. Rakin, mere. Mirë, pra, në këtë video për të çuar atë mesazh edhe një herë tjetër të rëndësisë së ndalimit të armëve bërthamore kudo në botë dhe për të patur një botë më të sigurt, më të mirë, më të qetë dhe sigurisht pa armët bërthamore. Ka tani për të dëgjuar edhe nga zoti Artur Katuçi, ai është sekretari i përgjithshëm I kryqit të kuq në Shqipëri. Fjala për të në këto momente, zoti Katuçi, është fjala për ju. Ju faleminderit Blendi, lejo të thras Blendi, me që kam dëgjuar shumë herë në radio. Kënaqësi, faleminderit. Faleminderit Suela, përshëndetje, u bë kohë që si më parë, ka ardhur koha mbasi që takojmë prapë. Faleminderit gjithë organizatorëve për këtë konferencë. Titulli është I madh, Konferenca dhe Paqja në Shqipëri. Faleminderit organizatorëve për videon që sapo shfaqen pak më përpara. Ishte një video e Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq, nga aktorët kryesorë të asaj që njihet si e drejta ndërkombëtare humanitare, edhe traktati I fundit të cilës I gëzohemi aktualisht dhe për cilën jemi mbledhur dhe për cilët foli Rinori pak më përpara, traktati për ndalimin e armëve bërthamore, cili u miratuar me 22 janar.
është vepër ndër të tjera edhe Komiteti Ndërkombëtar të Kryqit Kuq. Kur flasim për paqen dhe sigurinë, nuk po bëjmë ndonjë shpikje, po ta themi që flasim në përgjithësi për gjithë botën. Unë kam disa statistika për ta ilustruar edhe bisedën dhe bashkëbisedimin në lidhje me një sondazh që Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit Kuq ka zhvilluar. Bëhet fjalë për 16.000 të rinj moshës 16 deri 25 vjeç në 16 vende të botës. Dhe shifrat që vijnë nga ky sondazh dhe nga perspektiva e të rinjve, e brezit të ri, është jo shumë optimiste. Pasi një masë e madhe e tyre, 47% mendojnë që perspektiva e një lufte tretë botërore është aktuale dhe këta të rinj, sondazhi është i janarit vitit 2020, 10 në janar, mendojnë që këta të rinj, 47% prej tyre do jenë pjesë dhe dëshmitar të një lufte të tretë botërore. Aq më keq akoma, 84% e tyre mendojnë që megjithse armët bërthamore nuk duhet përdorur në asnjë lloj mënyre dhe nuk janë të pranueshme, 54% prej tyre mendojnë se një përdorim dhe një sulm me armë bërthamore është i mundshëm nëse një luftë e tillë ndodh. E megjithatë 78% e të intervistuarve gjithashtu mendojnë që një aspekt pozitiv që lufta mund të evitohet. Adoptimi, miratimi i asaj që njihet tashmë dhe që shpresojmë që gjithnjëherë më shumë shtete do ta miratojnë i traktatit për ndalimin e armëve bërthamore, është një etapë që e hap procesin, nuk është një etapë që përmbylл procesin, megjithse për fat keq ekziston një kompromis i heshtur që në asnjë mënyrë nuk do të përdoren armën bërthamore. Ama nga ana tjetër, nëse kujtojmë përfundimin e luftës së parë botërore dhe përdorimi i armëve kimike nëpër transhet e luftës së parë botërore, bëri që 6 vjet pas përfundimit të luftës së parë botërore, shtetet të binin dakord, të mblidheshin dhe të ndalonin. Kanë kaluar 75 vjet nga përdorimi për herë të parë dhe të fundit deri tani në histori në Japoni i armëve bërthamore, 75 vjet u deshën që më në fund në vitin e 76 të tyre, në janar, 22 janar, miratoi traktati për ndalimin e armëve bërthamore. Kjo nuk do të thotë që nuk ka pas gjatë gjithë kohës përpjekje për kufizimin, për mos përdorimin, për nxjerrjen e ashtigje të tjerë, por për herë të parë po bëhet mas 75 vjetësh. Në këtë lloj kuptimi, edhe firmosja e këtij traktati i cili ka hyrë në fuqi në janar, është vetëm nga 51 shtete, por asnjë prej 9 fuqive bërthamore nuk e ka firmosur. 9 fuqi bërthamore, të cilat zotrojnë 14.000 bomba bërthamore. Një fuqi e pa masë, e cila do ta shkatërronte planetin, qoftë edhe për arsye njerëzore do keq përdoreshin dhe do shpërthelen. Kështu që konsensusi është shumë i gjerë që armët bërthamore nuk duhen përdor, por kuadri ligjor, kuadri moral, kuadri humanitar duhet të jetë shumë i qartë që një herë e mirë, jo 51 shtete sa që aktualisht e kanë firmosur, as edhe 30 shtete të cilat deri tani e kanë adoptuar, por nuk e kanë ratifikuar, dhe as 40 shtete të cilat janë shprehur në Komitet e Bashkuara që do ta firmosin, do ta ratifikojnë, por duhet që gjithë shtetet e botës ta ratifikojnë, aq më tepër ato që kanë edhe mundësinë e përdorimit që janë fuqitë bërthamore. Çështja shtrohet se çfarë aktorë të ndryshëm mund të bëjnë, duke filluar që nga aktorë shtetëror, të organizata shoqërisë civile, tek njerëzit në përgjithësi, mos me qenë pafuqishëm, përballë kësaj katastrofe e cila nuk do falte as aktorë shtetëror, as aktorë të shoqërisë civile, as individët në përgjithësi. Nuk kam receta, sigurisht që forumi i sotëm është i pamjaftueshëm që gjithë bashkarisht ne të shkëmbejmë mendime dhe thojmë se cilat mund të ishin mënyra të ndryshme. Kam vetëm një anekdotë vogël dhe do ta mbyll. Këtë anekdotë me siguri pjesëmarrësit të nderuar në këtë forum e kanë dëgjuar sa herë nga përfaqësues Kryqit Kuq. Lidhet me themeluesin e Kryqit Kuq edhe me idenë fillestare të lëvizjes para 160 vjetësh, e cila është aktuale edhe sot, edhe më e fuqishme se kur. Ideja e tij përpara luftës, përpara dëshmisë së një betejë e cila la brenda disa orëve në fushë betejë 40.000 viktima, një katastrofë, njësoj si katastrofa Hiroshimës dhe Nagasakit, atje ishin 100.000 viktima, këtu 40.000 viktima, atje në sajt armët bërthamore, këtu në sajt të thikave dhe të shpatave.
Mendimi i tij ishte i pari që njerëzit që kanë pafuqishëm përpara marrëzisë tyre dhe ata që janë pak më të mençëm dhe pak më mendje hapur dhe më humanitar duhet përgatiten kohë paqe që të kenë mundësi të ndihmojnë njerëzit në kohë lufte. Hap një parantezë këtu dhe po them që tek videoja e Komitetit në Kontakt Fuqit që sapo pa pak më përpara, ajo që thuaj ishte ilustrimi asaj që ka ndodhur në Japoni. Domethënë nga 2400 mjek, personel mjekësor që kishte Hiroshima dhe Nagasaki, rreth 2000 u zhdukën gjatë shpërthimit. Edhe po të donim që të jepnim ndihmë, edhe po të donim që të jepnim ndihmë, nuk kishte personel shëndetësor që të jepte ndihmë. Pra ky është ideja e parë e Henry Dunant e Melusit Fuqit Kuq para katastrofës njerëzore që sjell lufta. Ideja e dytë është që mos rrim duar kryq dhe të përgatisim paqen dhe të detyrojmë, të nxisim, të inkurajojmë, të këshillojmë, ta bëjmë një gjë të pranueshme që shtetet në tyre të kufizojnë sovranitetin e tyre për të mirën e përgjithshme. Dhe miratimi i asaj që njihet si Konventa e parë e Gjenevës, e cila hap një rrugë të gjatë të shumë konventa që bashkë sot njihen atë që quhet ligjin kombëtar humanitar. Ajo është hapja e rrugës që i detyron shtetet që për aspekte të caktuara, për konflikte të caktuara, për armë të caktuara, për sjellje të gabuara të caktuara të zotroj konsensusin ndërkombëtar dhe të ndalohen dhe të dalin jashtë ligjit. Dhe në këto aspekte sigurisht që punë dhe përpjekje dhe kontribut është i mirëpritur nga të gjithë. Këto do thosha paraprakisht, ju falenderoj. Zoti Artur Katuçi pra me ne nga kryqi i kuj shqiptar, është me shumë vend ajo që thatë edhe retrospektiva pra historike që sillni lidhur me sa ka ndodhur me Hiroshima, Nagasaki, përdoриmin e këtyre armëve bërthamore 76 vjet më parë dhe kaq shumë kohë sa u desh për ta ratifikuar këtë traktat. Faleminderit edhe për perspektivën për sa i përket edhe rolit që kryqi i kuq ka luajtur pra dhe vijon të luajë në këtë çështje. Ndërkohë, Icann është njëra ndër organizatat ndërkombëtare e cila u vlerësua në vitin 2017 dhe me çmimin Nobel, cilin gjithë e njohim pra, dhe përpjekja e tyre ka të bëjë pikërisht me arritjen e premtimit e ëndrrës e dëshirës për një botë e cila nuk përdor dhe nuk përmban armë bërthamore. Do t'i jap fjalën tani zotit Daniel Hogsta nga Icann në Zvicër për të folur pikërisht për rolin e tyre dhe përpjekjen e tyre të jashtëzakonshme deri më tani pra për të arritur atë që është arritur. Hi, Blendy. Thank you very much for that, and hello everyone. And thank you so much for the invitation to Icann to participate at this event. I have to say I'm really excited to be here. Really honored to speak following the Secretary General of the Albanian Red Cross. And I hope I don't repeat too much of what he's saying because Icann and the Red Cross have been working very, very closely together on the treaty on the prohibition of nuclear weapons. But I just want to start by looking back. So on January 22nd, 2 months ago, nuclear weapons became illegal under international law. And this is the culmination of decades of work to save future generations from the horrors of nuclear weapons that began when the first atomic bombs were developed in the 1940s. Of course, legally speaking, a treaty in international law is only binding on the states that have ratified it. But the power of norms at the international legal level should not be underestimated. Norms of behavior tell us what is considered to be acceptable practice by a country and what is considered to be unacceptable. We see this, for example, with the bans on cluster munitions, cluster bombs, and the ban on landmines. At the beginning, the countries that used those weapons the most, the countries that were most implicated in those weapons, also were against the treaties and also said that the treaties would not work. But over time, we saw a shift in behavior because of these treaties. And now almost no country proudly says that they possess and use landmines or cluster bombs. These weapons are considered to be stigmatized and unacceptable. And what we want to do with the treaty on the prohibition of nuclear weapons is to put nuclear weapons in that same category. We want nuclear weapons to be considered as disgraceful
as the other weapons of mass destruction, chemical weapons and biological weapons. And the treaty will give us the opportunity to do that. So if I could just talk about the treaty a little bit further now. The treaty will build a norm that nuclear weapons are unacceptable for any state to be involved with, and also any company, any private company that contributes to funding and producing these weapons, and also any bank or financial institution that gives money to the companies that build these weapons. They will also be affected by the norm created by this treaty. And one of the reasons we know that we're on the right track is that the treaty is making the nuclear weapon states and others very nervous. They're doing everything they can to discredit this treaty, and they're even pressuring states not to sign it. They're even trying to pressure states who have joined it to withdraw from it. So even though they say that they will never join the treaty, the nuclear weapon states are trying to stop states from joining a treaty that prohibits nuclear weapons. This shows how worried they are, and it also shows that we're on the right track. Of course, in countries like Albania, where the governments are against the treaty, we have to operate through other avenues, through other angles to get the government to change its policy. And I want to talk about a couple projects, a couple tools that Icann is using in that regard. The first is the Icann Cities Appeal. Now, the fundamental principle behind the Icann Cities Appeal, which is a commitment by a city or a town that they are in support of the treaty and that they will call on their government to join the treaty. The fundamental principle behind this idea is that cities and towns have a special responsibility and obligation and solidarity with each other around the world to speak out on this issue, given that cities are the main targets of nuclear weapons. So just as we've seen them speak out on the climate emergency, which also impacts urban centers particularly hard, cities and towns should also speak out in favor of the treaty on the prohibition of nuclear weapons as the most promising new vehicle for changing attitudes and the political status quo around nuclear weapons. And we've been very supportive, and many of you perhaps are familiar with Mayors for Peace, a fantastic organization of many thousand mayors around the world, and we've been very appreciative of working closely with them on this. So far we have over 300 cities and towns that have joined, and that includes cities of all sizes. We've got huge metropolitan areas like Los Angeles, Berlin, Sydney, Paris, and Toronto, but also small and committed towns of maybe a few thousand who are on board with this. Naturally, the main challenge for the city's appeal campaign is to translate local action into political momentum at the national level. And this is also because many people might think that local politics have nothing to do with foreign policy. In this regard, we've already seen a very exciting impact in other NATO countries. I want to take Norway, for example, where the success of the city's appeal at the grassroots level has translated into increased pressure on the largest political party in the country to adopt a platform which is supportive of the TPNW. So you have a situation whereby at the national level, a political party is against the treaty, but because of the support for that treaty from the local level, the political parties at the local level operating through cities, you're putting pressure on the national party, and that's a very exciting development. Another project I want to talk about is the Icann Parliamentary Pledge, which is another project that we're very excited about. The Parliamentary Pledge is a commitment by, as it sounds, a parliamentarian to take action on the treaty in the ways that they're able to. So the support of parliamentarians cannot be understated. They can do many things to raise awareness around the treaty and to put pressure on the government to respond. So parliamentary resolutions, parliamentary questions, statements in parliaments, initiating debates. These are all things that that can be done to challenge the government on the issue.
and to bring the TPNW into the public sphere. And it's important to remember that, and what we always remember in the campaign, is that no parliamentarians, they might feel like they're working in isolation in their own country on this treaty, but what is done in one country, debates and motions that happen in one country are also inspirational to parliamentarians working in other countries. For example, we saw, for example, in Belgium towards the end of last year, when the new government was formed, parliamentarians from parties that were supportive pushed the government to include in their government declaration a statement in support of the treaty, which was the first time a NATO government had issued such a support. And that's something that is being picked up. We're seeing in other countries as well, in Netherlands, Germany, and we hope also in Albania, of course. And on to if I can just finish with talking about the NATO aspect of it, because I think when we work on the treaty in NATO countries, the first thing they say is that we cannot join this treaty because NATO is against the treaty. They say that's not possible legally and it's not possible politically. On the legal side, it's important to note that there is simply no legal obstacle to a NATO government like Albania joining the treaty. There have been many articles and reviews about this. We know, for example, that the foundational treaty of Albania doesn't mention nuclear weapons. Obviously, the political side of it is a bit more complicated. There is a lot of pressure among NATO within that community against countries joining the treaty. And of course, you have the 2010 strategic doctrine and statements by NATO, which say that as long as nuclear weapons exist, NATO will remain a nuclear alliance. That's a quote from successive statements from the NATO government. But it's important to remember that these are political statements rather than legally binding commitments. It's true, of course, that in order to be in compliance with the treaty, a NATO state, like Albania, would need to change some of its policies or behaviors around the nuclear dimension of the alliance. They would have to, for example, say that they no longer wish to be under the so-called nuclear umbrella. They don't want nuclear weapons to be part of their national security. Of course, states like Germany, the Netherlands, Belgium, Italy, and Turkey, they would have to remove nuclear weapons from their territory because not many people know, but nuclear weapons are stationed on the territories of those countries. That's not the case for Albania, of course. But for a well-functioning alliance, it must be possible to allow for differing and evolving views on a treaty, especially on issues of international security like nuclear weapons. And historically, within NATO, there have been different positions on nuclear weapons. There hasn't been so much in the last decade or so, but previous to that, we saw many kind of variations, many differing opinions being expressed on nuclear weapons. So NATO should allow a dialogue, and countries like Albania should push for a dialogue within the alliance to discuss the objectives and the purpose of the treaty. And to reassure each other that, even though there might be differences of opinions on nuclear weapons, if one country wants to say we want nothing to do with nuclear weapons, that shouldn't threaten the alliance as a whole. And I think it's even more important to pursue this, given the recent news of the United Kingdom's decision to increase the number of nuclear weapons it has in its stockpile. Countries like Albania should push back against that where they can. So finally, I hope I've given you an overview of why the treaty is important, the role of cities and towns, and also why we should not accept the argument that you will hear when you advocate for the treaty that a NATO government cannot join it. But I want to mention one more thing, which is how governments that are not yet ready to join the treaty can still engage with it. And one thing that we are calling for this year is that states that have not yet joined the treaty should participate as observers to the first meeting of states parties of the treaty. That's going to take place in Vienna in January of next year. And so we're pushing very hard to get countries
who are not yet part of the treaty to participate as observers. And that's something that I think is very possible and achievable to get Albania to do. We're seeing positive movements in that regard in Germany, in Belgium, and in countries that are not part of NATO, like Switzerland and Sweden. But that's something that we're really going to be calling for Albania to do this year. So thank you very much for listening. I hope that was clear and understandable. I'm happy to take any questions, of course, at the end. But thank you so much for inviting me. It's a real pleasure. Thanks. Thank you so much, Mr. Hogstad from Icann in Switzerland. That was our speaker in line. And now it's time, koha pra. Let me switch to Albanian. Që të mirpresim një tjetër parlamentare shqiptare, është koha për zonjën Ermonela Felaj për të dëgjuar edhe një tjetër perspektivë pra kësaj radhe nga Parlamenti i Shqipërisë. Faleminderit Blendi, faleminderit të gjithë pjesëmarrësve. Ndjes sepse momentin e parë nuk e ndoqja dot të gjithë. Jemi në kohë fushatën e politikanët edhe kështu që jemi pak vështirë të kapim të gjitha oraret. Sidoqoftë, unë ju falenderoj për këtë iniciativë edhe për këtë konferencë që jeni duke zhvilluar. E thanë fakt edhe kolega ime Elona Gjebrea që na takon të flasim pak për sigurinë dhe flitet për sigurinë vetëm atëherë kur ndodhin ngjarje që cënojnë sigurinë. Ndërkohë që siguria është një temë shumë e gjerë, është e pamundur ndoshta të listosh të gjitha kërcënimet që i vijnë përballë sigurisë. Ka qenë pothuajse një sipërmarrje shumë e vështirë në fakt edhe për Parlamentin shqiptar dhe për Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare që të ndryshonte qasjen tradicionale ndaj çështjeve të sigurisë. Komisioni i Sigurisë Kombëtare nuk mund të mbulojë thjesht edhe vetëm çështje që lidhen me forcat armatosura, me policinë, pra të ndryshe me institucionet e rendit dhe sigurisë publike dhe ato të mbrojtjes, por sigurisht janë një sër çështjes të pafundme që në një mënyrë apo në një tjetër duhet të bëhen dhe janë bërë në fakt pjesë e diskutimeve në Komisionin e Sigurisë Kombëtare. Unë po e them këtë edhe nga fakti që së bashku me Elona dhe me kolegët të tjera, si gra të përfshira rishtazi në antarësinë e këtij komisioni, ne u munduam në fakt që të bëjmë shumë në këtë pjesë, edhe më vjen mirë të them që kemi hedhur vërtet hapa të rëndësishëm, të cilët mund ta zhvillojnë më përpara dhe ta çojnë më përpara. Jo thjesht një politikë, po të gjitha politikat që ne duhet të bëjmë në fushën e sigurisë kombëtare. Natyrisht një nga funksionet themelore të shtetit që t'u ofrojë shtetasve të vet siguri për çdo rast që kërcënimet e lindin apo krijohen në mënyra të ndryshme, shteti ka për detyrë të parë pikërisht që të bëjë që shtetasit e vet të mos ndihen të kërcënuar. Nëse ka perceptime drejt për së drejti të vërteta, në fakt ato janë perceptimet që lidhen me sigurinë. Dhe koha që po jetojmë së fundi është prova më e gjallë e kësaj që unë jam duke thënë. Kemi mbi një vit që jo thjesht ne në Shqipëri, por gjithë bota jemi duke u përballur me pandeminë e shkaktuar nga virusi COVID-19 dhe besoj që të gjithë ndihemi të rrezikuar për jetën dhe shëndetin. Dhe nga ana tjetër, diskutimi i cili është i pashmangshëm për të shkëputur nga përditshmëria jonë është pikërisht me ai që lidhet me pyetjen çfarë është duke bërë shteti për të na siguruar nga ky rrezik kaq i rënd për jetën dhe shëndetin tonë. Janë marrë disa masa që natyrisht vlen për të përshëndetur, janë vënë 25 milion euro vetëm në dispozicion të stafeve shëndetësore, mjekëve dhe gjithë pjesës mbështetëse të tyre, janë hapur qendrat e testimit të shpejtë. Vitin e kaluar ne nuk kishim qendra të testimit të shpejtë, por sot kemi 55 qendra të tilla të testimit të shpejtë. Kemi vaksinuar 20.000 qytetarë shqiptar, mjekë dhe infermier, pensionistë mbi moshën 80 vjeç, dhe më shumë se gjysma e tyre kanë marrë edhe vaksinën e dytë. Ka filluar ndërkohë vaksinimi i mësuesve dhe diu bë një premtim shumë i rëndësishëm që do të fillojë edhe vaksinimi i punonjësve të policisë së shtetit edhe i gazetarëve. Mendoj që promovimi i masave të tilla është me shumë vlerë, sepse në mënyrë direkte unë besoj që do të ndikojë te siguria që njerëzit kërkojnë të kenë, kërkojnë të ndjenë për jetën dhe shëndetin e tyre. Kështu që nëse nuk bëhemi ne promotor të gjithë këtyre nismave, nëse nuk bëhemi ne nxitës dhe mbështetës të politikave të ngjashme në fakt që kërkojnë
ensure the vaccination of every professional working in the community of the country. And we need to do, and we are thinking what we can do so that we can ensure the most safety possible. Ka edhe grupe të tjera në fakt që janë të interesuar për çështjen e sigurisë. Përpara më shumë se sa një jave, ne kemi pasur rastin që të promovojmë edhe barometrin e sigurisë për vitin 2021 dhe mendoj që të gjitha të dhënat, të gjitha studimet në fushë, të gjitha angazhimet, të gjitha ajo çfarë ne përcjellim me njëri tjetrin, besoj është e vlefshme për të ndërtuar politikat e duhura. Ne ligjvënësve pa diskutim që na shërben e gjithë kjo dëgjes për të kuptuar se cilat do të jenë qasjet tona dhe se si duhet të reflektohen më mirë përgjegjësitë tona, jo thjesht lidhur me temën për të cilën unë më interesova të flas, por edhe për të gjitha çështjet që lidhen me sigurinë. Folsi përpara meje, foli për armët. Dhe ne në Shqipëri në fakt, jo për shkak të armëve bërthamorëve, por për shkak të armëve të lehta të zjarrit, kemi humbur shumë jetë njerëzore. Ajo që ndodhi në vitin 1997 në Shqipëri ishte një gjë e cila në fakt nuk kemi fjalë ta përshkruajmë, po prej sulmit që u bë në të gjitha pikat në cilat gjendeshin armë të lehta zjarri, natyrisht ran në duart opozitës civile, u keq përdorën dhe shumë njerëz humbën jetën. Na është dashur shumë vite dhe ende ne vuajmë pasoja vitit të mbrapsht 97 në Shqipëri. Janë bërë politika pa fund penale, janë bërë amnisti, janë bërë thirrje për mbylljen e armëve. Është ndryshuar disa herë dispozita penale për mbajtjen e armëve pa leje, gjithmonë me synimin e qartë që politikat penale të vlenë si një mënyrë për ndëshkimin e të gjitha tyrëve që lejojnë përdorimin pa kriter të armëve të zjarrit, por edhe si një mënyrë për të parandaluar përdorimin e armëve të zjarrit, që sigurisht në duart e gabuara dhe për arsye të gabuara ato bëhen vdekje prurse. Edhe një herë faleminderit për të gjithë mundësi për të folur së bashku dhe për të qenë së bashku. Edhe shpresoj që të gjitha gjërat që u thanë sot të mund të zbardhen dhe ne të kemi mundësi që t'i ndajmë edhe me të tjerë në të gjitha tavolinat që drejtojmë apo në cilat ulemi apo jemi të ftuar. Faleminderit. Shumë faleminderit edhe juve, zonja Felaj, pra antare e Kuvendit të Shqipërisë për të folur për perspektivën e parlamentarizmit shqiptar. Ndërkohë, në fund, por jo për nga rëndësia, dëshiroj që të mirëpres tani edhe drejtuesen e fondacionit Së Bashku, mikeshën time, Suela Lala. Suela, fjala është për ty. Përshëndetje Blendi, përshëndetje zonja Felaj, zonja Gjebrera, zoti Katuçi, edhe të gjithë folësve të tjerë. Në fakt, unë po e nis nga fundi me atë që tha zonja Felaj me vitin 97, unë në fakt e kam nisur këtë aktivizmin tim në fushën e paqes dhe çarmatëmit pikërisht për shkak të historisë time, le të themi personale. Unë jam një nga ata të mbijetuarit e dëmtimeve që solli mos funksionimi i shtetit dhe mos kryerja e funksionit themelor që është garantimi i sigurisë qytetarëve të tij. Unë jam le të themi një nga të mbijetuarit asaj kohe, vetëm 14 vjeç, brenda shtëpisë time u plagosa me një plumë qor që kanë konsiderojnë në atë kohë. Dhe në fakt kishim të ftuar dhe zotin Malaj, që është pikërisht kryetari i bashkisë i qytetit ku ka ndodhur ngjarja ime personale dhe qytetit nga unë vi, dhe për këtë arsye shpresonim edhe në mbështetjen e tij, le të themi, në këto çështje. Arsyeja pse thash këtë është sepse kjo përvojë imja si survivor i armed violence më bëri të përfshihem edhe pjesë e koalicionit për ndalimin e armëve, një rrjeti ndërkombëtar, le të themi, që çoi në adaptimin e triti, i cili është tashmë i ratifikuar nga Shqipëria që nga viti 2014. Ky traktat ndërkombëtar ka si synim le të themi të vendos disa rregulla për tregtinë e armëve në mënyrë që pikërisht të shmanget dëmi në njerëz, në civil, për shkak të mungesës së transaksioneve jo të lishme dhe jo transparente që shtetet bëjnë në këtë fushë. Më pas,
nga po ky grup le të themi njerëzish të përfshirë në këtë lëvizje ndërkombëtare për çarmatim, të cilët ishin pjesë edhe disa lëvizje nga të cilat edhe vendi im ka përfituar, siç është lëvizja për ndalimin e minave këmbësorike ose Landmine Convention, të cilët janë gjithashtu fitues të çmimit Nobel për paqen. Mund të themi që vendi jonë është një vend i pa mina këmbësorike më, edhe pse kishte shumë të tilla pas konfliktit në Kosovë të vitit 1999. Jam bashkuar me lëvizjen ndërkombëtare për ndalimin e armëve bërthamore pikërisht në vitin 2014. Si organizat kemi kryer disa aktivitete kryesisht me të rinj, me student, me pedagog, zoti Katuci gjithashtu nga Kryqi Kuq si një aktor i rëndësishëm ka qenë i përfshirë dhe ne kemi parë edhe kemi matur në një farë mënyre gatishmërinë dhe mbështetjen që kanë të rinjt edhe të gjithë qytetarët e informuar të këtij vendi dhe si një herës qytetar global të këtij planeti për ndaj këtij traktati që tashmë është mbritur duke i paralizueshëm para disa vitesh, por tashmë është miratuar nga Kombet e Bashkuara dhe madje ka hyrë në fuqi me ratifikimin e një numri caktuar shtetesh. Kështu që thirrja ime, ashtu si të bëri edhe Daniel shumë qartë, do ishte për parlamentarët të cilët mund t'i bashkoheshin mekanizmit të Parliamentarian Pledge dhe kuptohet drejtuesve kryetarëve të bashkive për Icann City Appeal. Në mënyrë që edhe ne, edhe pse le themi një vend me histori të risht, konflikti edhe problemesh me sigurinë e qytetarëve, fatkeqësisht nuk kemi patur kurrë një lëvizje të mirëfillt pacifiste në Shqipëri me gjithë problematikat që kemi patur, të mund të pozicionohemi në anën e duhur të historisë. Është mendoj një detyrim moral dhe qytetar, veçanërisht në kohë krizash ku si kjo që po jetojmë, ku vëmendja për argjimin e parave publike duhet jetë pikërisht për shëndetësinë, për vaksinimin, për përmirësimin e kapaciteteve të përgjigjes ndaj krizave. Edhe një gjë të fundit, si person mase të kufizuar, mund të them që gjatë periudhës parë së pandemisë në Shqipëri, një nga problemet që mund të kemi identifikuar me dhjetra mungesa të le themi qasjes edhe përgjigjes që qeverisja i bëri pandemisë nga këndvështrimi personave mase të kufizuar, por një nga këto shumë e rëndësishme për dënë le themi një dimension të pafësisë për t'u përgjigjur krizave është mungesa e informacionit në gjuhën e shenjave. U desh le themi një lëvizje tërë qytetare nga njerëzit e thjeshtë që buletinet e Ministrisë së Shëndetësisë të interpretoheshin në gjuhën e shenjave për një komunitet i cili është prej disa mirash në Shqipëri dhe që përjashtoi plotësisht nga informacioni në një kohë ku informacioni ishte jetësor. Kështu që kaq, faleminderit edhe shpresoj që ky takim të jetë një mundësi për gjithë ne për të reflektuar. Nuk dëgjohesh Blendi. Jo, po të falenderoja për fjalën edhe për solidaritetin e treguar lidhur me komunitetin pak edhe për njerëzit që nuk dëgjojnë. Kështu që një shenjë okay për atë veprim, por sepse kam ndjekur dhe unë atë çështje. Po mendoj që shumë gjëra u thanë, shumë gjëra të rëndësishme, jam mirënjohës që edhe parlamentarët tona patën rastin të dëgjojnë, edhe roli i medias doli dhe u përmend nga zëna Gjebreja pak më herët, duhet të jetë më i madh. Këto janë çështje shumë të rëndësishme, mendoj që edhe politikanëve mund t'ua bëjmë më të lehtë ne si pjesë e papërfshirë në politikë duke ushtruar trysni ndaj tyre, pra se kjo edhe i ndihmon në një farë mënyre për të ecur përpara, pra edhe për ta bërë Shqipërinë pjesë të këtij traktati. Ndërkohë, kjo është koha që kemi lënë për pyetje dhe përgjigje, ndaj unë doja që t'ju mirëprisja, secilin prej jush që ka një koment, ka një pyetje për ndonjërin prej folësve tanë, paneleve të deri tanishme, ta bëj në këtë kohë, jeni shumë të mirëpritur. Zëna Gjebreja, shikoj që bëni shenjë, po, fjala për ju. Faleminderit zoti Salaj. Ndoqa me vëmendje gjithë fjalët edhe vërtet që
në çdo fjalë gjeta gjëra të cilat ja vlen që të diskutosh, thellosh dhe mbase edhe një follow up për më tej. Do doja të ndalesha në fund në fakt tek ajo çfarë tha edhe zonja Lala, cilën e përshëndes për gjithë kurajon e saj dhe gjithë ndërmarrje që ka marrë. Do na duhen ndoshta konferenca të tilla që të njihemi pak më shumë me njerëz inspirues, me modele, me punë të bëra nga organizata që jo gjithmonë janë shumë të dukshme. Do t'i sugjeroj zonjës Lala që një letër të na e dërgojë në Komisionit Sigurisë me gjithë sugjerimet e saj që bëri edhe në drejtim të Parlamentit, dhe të jetë e bindur që ne do ta ndjekim më tej, padyshim që edhe kjo konferencë sotme shërben edhe një ndërgjegjësim nga ana jonë për punën që bën organizatat e shoqërisë civile, por edhe nevojat për adresim të disa çështjeve që jo gjithmonë vinë edhe në vëmendjen e komisionit tonë. Në fakt, edhe kolega ime dhe kryetare e Komisionit Sigurisë i tha qartë se sa punë është bërë në fakt edhe për ta kthyer pak atë profilin më multidimensional që ka Komisioni i Sigurisë Parlamentit Shqipërisë, në fakt është bërë një punë voluminoze, punë për të lavdëruar nga Kuvendi i Shqipërisë në drejtim të shumë amendimit ligjeve apo iniciativës për përmirësim ligjor në shumë drejtime. Po ashtu edhe ndoqa me vëmendje në fakt edhe fjalën e zotit Hoksta, do doja përsëri edhe një herë nëse ka mundësi që të na dërgoj diçka me shkrim për sa i përket kërkesave që ai pati, dhe sigurisht që më vjen mirë që kishim prezent këtu edhe zëvendës kryetaren e OSBE, zonjën Klaris. Unë vetë në fakt jam antare e delegacionit parlamentar shqiptar në OSBE dhe jam në byron parlamentarit OSBE-s, të cilat ka dhe çështjet e sigurisë, kështu që jam e bindur që do të kemi shumë gjëra për të folur. Po ashtu edhe zoti Katuci, gjithë ato sugjerimet që tha, po punën që ka bërë kryq i kuq, dhe më vjen mirë në fakt që ishte një forum shumë i bukur edhe me brum nga gjithë pjesëmarrësit. Faleminderit. Faleminderit juve zënë Gjibreja për të gjithë komentet edhe për gatishmërinë e shprehur prapë për nga ana e Kuvendit të Shqipërisë dhe Komisionit të Sigurisë për të bashkëpunuar me aktorë ndryshëm lidhur me këtë çështje. Mirë, kemi ende kohë, jemi drejt fundit, kemi një fjalë mbyllëse, por dua t'jap edhe një shans nëse dikush tjetër ka diçka për të thënë. Shumë mirë. Atëherë, dua që të mirëpres zotin Christian Sibanau. Ai është, po e lexoj në anglisht, Policy and Advocacy Coordinator, Nuclear Age Peace Foundation, është organizata nga i cili ai vjen. Yes, thank you so much. And what a fantastic conference this has been. So I would like to provide some brief closing remarks. I am first really proud that we are here together talking about peace and security in Albania, including, focusing on the necessity for Albania to support the TPNW. Today, we heard from several parliamentarians, the OSCE, Red Cross Albania, Icann, the winner of the 2017 Nobel Peace Prize, and civil society, both from Albania and abroad. Now that we've heard from these distinguished experts and speakers, we must ask ourselves, what is next? From our perspective, we strongly urge Albanian parliamentarians to endorse the Icann Parliamentary Pledge. As Daniel of Icann mentioned in his remarks, legislators are in a key position to promote the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons in every country, pushing for its signature and ratification and promoting it abroad. Over 1,600 elected officials all around the world have committed to do so through the Icann Parliamentary Pledge. And as mentioned, we truly request the parliamentarians in Albania to support the pledge. Additionally, as Daniel mentioned, on the local level, it will be imperative for all cities in Albania to sign the Icann Cities Appeal. Now, as you probably heard from, as you were listening to his remarks, you may have wondered why cities should be involved in the nuclear disarmament movement. Please let me explain. As cities are the main targets of nuclear weapons, cities have a special responsibility to their constituents to speak out against any role for nuclear weapons in national security doctrines.
Cities are also champions in challenging the world's most urgent existential issues. Just like with nuclear weapons, climate change is forecasted to impact cities the hardest. This has motivated cities to take action and to support the Paris Climate Agreement. This approach also underpins the Icann Cities Appeal, which aims to promote initiatives that municipalities can take to stand up against nuclear weapons and explore measures which promote nuclear disarmament. And if you notice on the Icann website, citizens can really take action and send a letter to their government officials about, the growing problem, about their concerns regarding nuclear weapons. I'm just going to send the link here in the chat box. It will also be vital for cities in Albania to join Mayors for Peace. Mayors for Peace is an international organization of cities dedicated to the promotion of peace. Due to the importance of establishing a peace and just world through these measures, we urge the public who are in attendance today to contact their government officials and ask them to support these initiatives at both the national and local levels respectively. It is time for all of us, especially Albanians, to take action and urge their government to support a world free of nuclear weapons by supporting the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons. Thank you so much for attending today's event. Well, Mr. Siobanu, but now I'm really happy for what you said at the end, and I'm really happy to be the host of and the moderator of this event. We spoke of many things today, of peace and security mainly, but we also approached it from many different angles. Women were a part of this, nuclear weapons were a part of this, the role of cities is a part of this, the role of communities and of communities with special needs, as well as Suela represented. Everybody's a part of this, and it cannot be done unless we all join together. This is a lesson I learned, and I'm taking note of that as a journalist, as a media representative in this conference as well. Dua tani t'ju përshëndes në Shqip, në fund, dhe t'ju falenderoj për kohën tuaj, ishte shumë e vlefshme. Faleminderit zonjat parlamentare, të gjithë pjesëmarrësit, zotin Hogstan, Zvicër, gjithë folësit tanë me radhë, kudo që ishin rinor, faleminderit për organizimin e mrekullueshëm. Suela, faleminderit për punën e papërtuar gjithë kohës për shumë çështje në Shqipëri, edhe që na përfshini gjithashtu, na bëni pjesë të këtyre ngjarjeve. Natyrisht kjo është një hap, por mendoj është një hap në drejtimin e dur, dhe çdo udhtim, sado i gjatë qoftë, nuk mund të nisi ndryshe përveç se me një hap, dhe mendoj ky nuk është i pari në fakt ndër hapat që ju së bashku keni hedhur, edhe jemi mirënjohës edhe ne tjerë që mund të bashkohemi. Do doja të ofroja në fund edhe këtë, bashkëpunimin tim personal si gazetar, po edhe të medias në përgjithësi, sepse flas edhe për kolegë të tjerë, për të arritur gjëra të mira. Ne mirë kuptojmë rolin që ne kemi dhe jemi të gatshëm në shumë raste për të qenë pjesë e përpjekjes për ta bërë këtë një botë më paqësore, më të mirë për secilin prej nesh. Shumë faleminderit.